pasojat shkatërrimtare të shikimit të filmave pornografik. Të gjitha studimet pohojnë se kur shikon skena pornografike, preket negativisht shëndeti i njerëzit edhe gjendja psikologjike e shoqërore e këtij apo e atij njeriu. Kjo mund të çojë në divorc, depresion edhe tension psikologjik. Allahu i gjithfuqishëm thot: "Thuaj u besimtarve ta ulin shikimin nga gjërat e ndaluara edhe të ruajnë pjesët e turpshme të trupit të tyre. Kjo është më e pastër për ta. Allahu di çfarë bëjnë ata."